gara e anash, gara, që ka pëndodh me partinë e Sali Berishës. Partia me madhe opozitare në Shqipëri në do të zgjedhë kryetarin e saj. Fjale ashtë për partinë demokratike e cila për tri palë zgjedhe nacionale radhazi ato të viti 2013. 2015 dhe zgjedhjet e fundit të 25 qershorit të këtij viti nuk arriti të dalë fituese. Në garë për të parën e partisë si janë kryetari aktual i saj Lulzim Basha dhe antari i saj Eduard Selami shkruan gazeta e re. Duke u bazuar në lëvizjen e elektoratit të PD-s ndër vite njësi të çështjeve politike në Shqipëri, flasin se çfarë po ndodh me këtë parti dhe ku është PD-ja tani. Sipas tyre, kjo parti në zgjedhjet e fundit doli me rezultatin më të dobët në tërë historinë Ata theksojnë se ekziston një përqarje brenda për duke mos përjashtuar mundësin e themelimit të kësaj përqarje. Si pas gazetarit Alen Gjelili, për dhe e ashtë humësja me madhe e zjedheve të 25 e pesë qëshorit. A i për gazetën e re ka thënë se kjo parti është në ditët më të vështira të saja, jo vetëm për shkakt rezultatit në zjedhje, por si pas tje dhe përshka këtë përqarjeve të brendshme, dërko që vendit i duhet me pa tjetër një opozit e fort për balë një qeverie edhe një kryministri që arriti të fiton të i vetëm 74 mandate. Në PD po zhvillohet gara për kreun e saj një garë që në gjykim timin për mënyrën se si po zhvillohet mund të kishte kursyer demokratëve. Fituesi i garës duket i paracaktuar dhe ai do të jetë Lulzim Basha, grupi anti Basha nuk është i bindur se me bashën në kryet të pëdës mund të vje në pushtet për nga krau tjetër, asa strit patozi dhe as se Josefina Topalli nuk garuan për postin e kryetarit të PD-s. Në zgjedhje, PD-ja nuk motivoj do të mbështetësit e saj tradicional për të dalë në votime dhe ky fakt e penalizoi. Një tjetër pikë që e penalizoi PD-n ishte marrveshja Rama Basha, e cila ka në vete shumë dritëhije. Zmarja opozitës në qeverim e disa ministra teknik ishte një rasti pa precedent në këto zgjedhje pasi tri partitë kryesore, PS, PD dhe LSI, ishin të gjitha në qeveri dhe njëkohësisht silleshin sikur të ishin në opozitë. Kua ka ndryshuar? Kan kaluar 27 vite nga ndryshimi i sistemit dhe tezat antikomuniste nuk mund të jenë me kalbe të e për demokratët është shprej urgjelili. E shtoj se asë vota ishë të përndjekurve politik apo ishë pronarve, nuk duhet të konsiderohen të mirë nga pëdë pasi si pas gjelilit, gjatë kosa ta ishin në pushtet i kanë lënë të pak në aqura këto shtresa. Pedagogu njëherë është presidenti Akademisë për Administrim, leadership dhe Qeverisi Arjan Galdini, thekson faktin se zgjede dhe fundit në Shqipëri u karakterizuan me pjesmarit të ullë të qytetarëve shqiptarë në votime. Të rëguës ky, si pas ti se paknatsia me qeverisin e edhi ramës është e madhe, por se edhe pëdë nuk ka aprovim popullor. Si pas galdinit, opozitja veçanërështë pëdëja dështuan që të fitojnë besimin e qytetarëve duke përfëshira dhe vetën, a i thotë se nuk ja dolen të ofronin shpresë, as ekip e alternativ. Umbyllom në vetë vete dhe qarkulluan ujrat të vetën brenda në duke e hermetizuar ndaj shoqërisë dhe qytetarëve. 25 qershori na dha përgjigjen e ne ja ku jemi. Jemi në një opozit e raskapitur, e fragmentarizuar dhe në proces degradimit të avancuar. Për dhe si domas, ka hyrë në një huli vetë të shkatrimi, sepse hermetizimin para elektoral po e shëndron në një shurdhëri pas elektorale. Ujra e qërkulluar nga brenda po përplasin me styre e nuk po e kuptojnë më fara as qydetarin e asë shocërin ka një garë që përfundon në nesër mes Lulzim Basha dhe Eduard Selami, sigur se ka dhe një anash garë që nuk djetë kure si përfundon, të cilën po e drejton zotri Astrit të Patozi. Ndërkohë në shkëputje me garën, por e paheshtur përqendron zonja Jozefina Topalli. Ishtë kryetari Saliberisha nuk po ja del dot të qëndrojë mbi palët dhe ka zgjedhur të lundrojë mes palëve nën palët në, në, në mbrojtje të investimit të ti të ka hershëm, zote Lulzim Basha ka potencuar galdinit duke vazhduar se vetëm një mregulli e zotit mund të shpëtoj pëdën pasi si pas ti, ajo është e rezikuar për të përçarë dhe mëtej. Galdini flet edhe për krimin e PDS në vitet e 90-ta, për cilën thotë se ishte parti e lindur nga revolucioni popullor me ideale të pastra e të dëlira. Mirpo sipas tij, kjo parti u kthye në parti autokratike, jo demokratike dhe në largim të përditshëm prej idealeve prej të cilave u krijuar. Nga një parti transformuese madhore me impakt të fortë historik, ai thot se PD u kthye dal nga dal në një parti konsumuese të historisë së saj duke devijuar vlerat e saj. PD u autokratizua dhe me lirin u bë jo miqësore. Fillimisht vrau konkurrueshmëri në garën dhe meritokracin brenda saj. Më të si parti qeverise ndikoj në mbëritje në Shqipërisë në kuota demokratike, lirike, shprese dhe meritokracie. PDK ka merite të mëdha historike si parti e transformimeve të mëdha, sikur se ka dhe peshën e saj të madhe të parakthimit dhe të cenimit të shumë fitoreve të lirisë së demokracisë të arritura në vitet e para pas 10 vjetorit të... 90. Tani PD po përplaset për me historinë e saj të transformimeve pozitive dhe me konsumimin e saj të historisë dhe prapakthimeve. Historia e PD kërkon në e ngre, pritë shmëri, për shpresë dhe histori bërje të re. Konsumimi i histori sësaj dhe prapakthimet mund të qojnë për të ndrejtë së fatkeqe. Gara, Basha Selami dhe anash gara e patozit janë vetëm shkëndijat e para të një përplasje që ende nuk anisur. Askush nuk e vë ndyshim se Lulzim Basha do të vazhdojë të jetë kryetar i pëdës edhe pas 22 korikut por askush nuk e vënë në dyshim gjithashtu se spirala në cilën ka hyrë pëdë është rënëse jo bashkuese, jo vlerore, shton Galdini. Se PD-ja gjendet në një udhkrysht të demokracis me ndonë edhe gazetari tjetër Dionis Gjafaj, se li thot sa jo ja duke të mbyllur si parti politike, duke menduar se me propagandën e viteve të nëndjet e njëta, mund të vi prap në pushtet, se basti diktatura brenda partijake vetëm e shkateron parti më të madha opozitare në Shqipëri, diktatur kjo që Gjafaj Cilson si më kriminale se sa pësën në si rivali kryesori pëdës. Mendoj se nuk është të fort e qartë se që farë pëndohë të mamë me pëdën. Ka shumë zëra që mendojnë se partia me madha opozitare në vend është akoma në dorën e ishkoj ministri të vendit Sali Berisha dhe se të gjitha garat që bëjnë gjithë qka ndodhë është në dorën e ti. Pëdë mund të ketë fat të keqë për shka këse sho se shose Berisha se vetë si personalitet politikë që ka u thejë që njëse dy vjetë s'kenën politike të tiranës, më të për intereson të ruaj familjen e ti prej probleme të mundshme shme ligjore, të shpëtoja të pra se sa fitorja e pëdës. Nuk e di nëse gara mes bashës dhe selamit është realisht e vërtet, por basha shijet sigurisht i privilegjuar. Nga në tjetër, selamin gjanë si person që kërkon ndryshimin e pëdës, që kjo partit të jetë më e fort nesër, por pak ose as pak në gjanë nëse realisht të në njësë kjo në simpatizantët e pëdës për të cilët babaj shpirtror mendoj është sërish berisha dhe risa kjo i fundit akoma nuk është Ja politikës aktive shqiptare ka përfunduar gjafa. Nuk duhet haruar se pas përfundimit të zgjedhjeve të 25 qershorit ku PD për përvetë se nuk arriti të fitoj, asaj u izolua elektorati në krahasim me zgjedhjet paraprake. Për këtë arsye, menjëherë pas shpalljes së rezultateve u kërkuat dorëheqja e Bashës prej kreut të partisë.